TikTok, Instagram e asnjë rrjet social nuk është pjesë e jetës së tij. Përditshmëria e 30 vjeçarit nga Vitia është ruajtja e bagëtive. Një jetë për të zhurmës e në harmoni me natyrën. Faleminderit mes ora juve që keni ardhur, jo, që keni gjetur këmë orë. Unë jam Taulan Zeneli. Jam 30 vjeç dhe profesion e kam të kryme shkollën e mes me elektroteknikën dhe mirën atash me bujtësi që 13 vjetë e kena shtollën pash me prindin, e kena pasë edhe vllavi, po tash në është Gjermani ka shku. Për dallim moshatarëve të Taulantit, ai zgjodhi që çdo qas të jetës së tij ta kaloj duke ruajtur bagëtitë e tij. Përpara kena pasë gjithmonë, kena pasë edhe këtu një herë para luftë edhe do bëllica që i thëjshin, bëllica s'dija e dini. Dhe tani shoki aty ja këna njësë pep që prënë të tur nuk kam pas diçka arsema, diçka zanot. Ma shumë që i kanë kombinu, kanë përshka ka ambientit, venit, rrethit. E di që është fshatë, kësene i kanë ndi integru me mëmi me bëjtësi. Dhe tani këna fillu edhe na, si pa si këna shkuj shkry shkollën e mes me sene. Kena startu edhe këto ndim babës. Lopët janë shumë më tepër se thjesht bagëti, janë pjesë e rutinës të ti, miq besnik në udhëtimin e ti për mes jetës, një djalë që nuk ka nevoj për pëlqime në Instagram, apo për ndjekës në TikTok për të ndjerë vlerën e ti, pasi lumturia e ti buron nga thjeshtësia e jetës rurale. Ok, ta shto është edhe ku a vjeshtës, fillon edhe për përgatitjen e toka, për mbjellën e grunit, cene, po përditshme që është ditë përditshme, është ofër 7 veja fillojmë me mjelin e tëmve, te ka ora 9 dhe i kry, i shlojmë në livale, e pas taj të lëmbira me pun tjera që janë, për shumë si vjeshta që janë është taj levrimi edhe mbjellën e grunit, e kështu vazhdojmë më rendë, ditë e që i shkujnë, dhe si shtu, shkojnë i ditë. Edhe mbrëmja i pinë gjasht i shtim brena, i krymë ato procedura që shkojnë edhe përfënda. Sa ki një hrinë dështë apër ljopët, sa kujdesësh për to abartin së mundje, sa i kujdesësh nga aspekt që shëndetësor, që ljopat që jetë shëndetëshme? Po, për së mundje ka, të veçanë së dëmës të këto qëmështoret, ka së mundjen e qumështit edhe që është një farsmundje që ndikon të qumështit e sene, po me përkujdesje, me vetënarë, tu asë të mësu, tu asë jena mirë. Këta i ne kena marë, nuk kena fort probleme së mundje, kështon që janë. Kur nuk e mendon që ta braktis fshatin për qytet? Ta është kur të lindë, dhe që atë të rjek më shumë, veni, sene, puna, rrethi, po jo, nuk kam diçka që në qytet lidhë. Kryj punë të mija që kam me profesionin elektros, kryj diçka punë, a për të rjekët veni, të fshatin sene, se që të kukën linë të është më ndryshe, dhe që ajo është. Ke pas para gjykime nga të tjerë? Të e marë para su që je ma i rinë moshe dhe merësh pikresht me ljopë, ta shina në kuhën e jetëve sociale? E moderne, fa. Pa vërsesh atëve, jo, nuk ka, se jena rritë këto me rrethë, jena një në sene, jo, përgjësisht edhe kur dalë me shushni që kam, shushni kam plët, aktore sene, po jo, nuk ka diçka që, është diçka, është kja është punë, su ku për shumë puna juve dhe ju një është një punë, që sa ka ndryshu kjo përkujdesja, rritja e bagëtive nga viti në vit? Ndoshta ti e mbaj mend në fëmijëri ka qenë kritë më ndryshe, të regon ati vetë? Po, tash ma ndryshe në orkone edhe kushtet ekonomike, të puna e mekanizmit e sene janë konkret mekanizmit, që me thonë me dorë. Nuk ka po të qka mekanizme moderne, kësën s'kur janë sot, përshamo traktorat e maqinat e mjeli, se këto ketë ka qenë, me thonë me dorë, këtë punë vrashtë. Po tash jam. Po keni makina? Po, tash ti kena mekanizmin bujqësor, po zëdoj, na kam me pas alo, po i kena. Çka janë më kërësore i kena. Në firmën e familjes Zeneli, ka lop edhe nga Holanda. Tash të regoma pa këtë pjesën, qysh ka ardhë ideja me i marrë për Holandës, cilë atë janë? Na vetë personal nuk i kena marrë, i kena marrë për dikuj tjetër, më shkanë të i përtu me për Holandës, që janë kone edhe me pasaport të Holandës dhe kejtë. Dhe ne i kena pru, po e nga do të knoqën, janë për 7,
Sa kreri ke nga i ratës? Për momentin i kum pas 5, për ashtë i kam vetëm 2, se i kum jek. Mbrapa këtu cilat, mund t'i dalosh cilat e në po. Ashtë një e zezë, për nuk përshijet, për këtu mujtë aja atje e zezë. Këto, në përqësi që të zezë atë janë, dhe këto janë, që ka janë tona që ka kina rritë cimentalë më në të bëllarë, po janë tona që ka kina ashtu. Taulianti thot se dashuria që ka për punën e ti, e mposhtë gjdo lodhje, e gjdo svid, të cilat i quan të kaluara e haruara. Për me pas probleme me kena pas para 4-5 vjetë me ndryhimin e gjumshtit, se kena qu pikën gjumshtore kena kabi i kamenicës, edhe ka pas nuk ka marrë në rregullisht, nuk ka marrë, kena pas problem që kemi shku në 3 natës të pika e ndryzimi gjumshtit me prit. Edhe kena pas probleme shumë, që ta është ina stabilizu, edhe pse vjen ta është këtu e merë. Kena sënë diçka probleme po, në rregullisht kena pas probleme kështëna, po ju, qatë që më e thonë më vlerësu gjithka ose me ju. Dhe mshurin më të madhe, aje ka për vëllaun e ti, që të zgjodhi të dalë në mërgem. O, konë interesant se aje nuk ka pas qef me shku korë, po e bonin i tërme, edhe i dolë viza, rasisht. Edhe fatë të provaj fatin, se aje u konë këto, unë jam konë për para, në Austri. Në Austri, po, e irë dhe pronë? Një vjetë, po problemi i shoki dokumenta, edhe u vendosa mu këthuja petë, të familja jam, të biznesin jam, të... Ka qenë edhe vlavë si kurse ti? Ne, po, vlavi po, ka unë edhe këtë vlavi nga kanë ndimu këto, edhe sa u konë këto nga kanë ndimu, për tash si është, mua ka shku atje. Sa të munga? Ki malë për... Valoj, po, në munga në edhe për shtonë familjarë, edhe për punë e për tanat. Për Hesetin, i cili është babai i Taulantit, djali ti mbetet dorë djathtë. E nga njëri tjetri, ata mundohen të marrin mësime të vlefshme, jo vetëm për bagëtit, por edhe për jetën. Fillimi ka qenë me 10 krerë, e tash dikon për 30 vikena, që aty mirë me që aty, mas nuk e shtujmë, pas se pakujmë që aty, e satarja që aty. Qështë është puna jote si bëjkë, po besoj mirë është dhe me punimin e tokave, të regona pak ma shumë? Po ma fort mirë gjalli me toka, me lëvrinjë, me kësi ma shumë gjalli, po edhe unë i një moj, për që ka të ka nevoj edhe unë e punoj me bujësi, një moj në shtalli, një moj rrëth tokës kretë, me këto. Sa po eshe ndim për krahjen e djallit, ndështa, të e marë parasysh që ke qenë ndështa veq i vetëm, tash edhe djallit t'u ka bashku? Po shumë, aj, tash shumicën e krynë gjallit, aj, unë shumë pak punë bajnë, kundrasim ma heret, taj ma pak bajnë, si tash t'i ketë me mjetë e bujësore, janë krejtë djallit krymë shumicën. Cilat janë punët pra që t'i sot i bajnë? Punët të ma shumë t'i për mjelin e ljove, edhe hekin e pleut, që to janë ma shumë t'i që i bajnë. Të regona pak, tash jemi në stinën e vjeshtës, kur flasim për përpunimin e tokave, është ndështak edhe kjo ka një filozofin veti, të regona pak gjatë kësaj periude, qka bëne? Po tash të koha me livru, për me mjëllë grurin, një majon me qitë plejnë artificial, që rrash këty në punëve me vlasqit, këtu. Që që jeni si vjetë për caj për këtë rendimenteve për mjëllën e grurit e kështu me? Vjetë, duhet si vjetë konë mirë, grunë e konë mirë, ka pagu mirë, e si vjetë tashti mi të përgadit të katë me lavru, me bogati për me mjëllë grunin. Mirë konë, me sëtarja mirë konë, të imë 5.000 kile për hektarë, ka dalë 4.500-5.000 usilë. Sa ka ndryshu kjo puna në për toka, të e mbanë mendë është ta ma mirë? Po shumë ka ndryshu qëtaj, se ka ndalë mjetë për para o konë ma problem, se të njësë ka posë që tashti o shumë ma mirë. Këtë ma mirë, tashtë dhe të jeshë ma mirë, puna ma mirë, e këtë puna botë ma mirë, se janë mjetët ma të mira e më këtë. Sa ndikon dështë akushtet klimatike që këto toka t'jen pjallshme, pjellore, t'ken frët e kështë me radhë, të marë parasysh që e kemi pas një ma të gogja të nëzitë? Po tashtë i mirë është ku, se u konë thotë i madhë, po tashtë i mirë është, taj ka rabë mirë, shi ka rabë mirë, për bashkë për me livru, për mjëllë gruni ka rabë shumë mirë, taj veç pritit mja fillu me mjëllë gruni këto ditë. Të regoj djali që juve në firmën e ju keni importu ljopë nga Holanda, mund më të regu ma shumë të rrëth kësaj pjese për ljopët nga Holanda, që ka i dalën këto nga racat e tjera? Këto i dalën për hakë qumshit ma shumë të se për që të rësen një, për hakë qumshit kanë, për Holanda të kanë ma shumë qumshit të ato jo problemi, së të rësen
Nuk ka. Edhe krejt në fund, djali juaj është vetë se në mërgem, po ashtu ka qenë edhe Taulianti, e kuptum gjatë intervistës. Tregon pak te qush për e shek këtë ikjen e të rinjve dhe të rejave jashtë? Së po disha më thonë, balaj, këta pe gjojnë vetën ma mira, qush për dojnë për shkujnë. I ka pilë qifort ma mira që edhe. Po ti vetë e ke mendu ndë njëherë ikjen në mërgem? Jo, kur. Unë jam konë, para 30 vjetë jam konë në Austri, këm përnu ta jam këthy këto, këso. Yes. E u këthyt në Kosovë, qka ju shtu më u këthyt dhe qka ke puni punu atje? Se më vendit ma i mirë është, se gjithë shka. Vend lindja jo të shumë ma i mirë se atje. Ma mirë edhe të rëtunë si të njësim të aqit. Se më gurbet. Pran njëri tjetrit, gjdo gjë bëjnë bashkë, Taulianti nuk e ka ndërmend që t'ja lëshoj dorën babaj të ti, për edhe shumë gjatë. E traditën e familje Zeneli, ai nuk do t'a lë të shuhet asnjëherë.